Terroristika Cifa nderohet si ero në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A duhet të reagojë BE? Festimet e ditës së pavarësisë në Boston të Shteteve të Bashkuara të Amerikës janë kthyer nga komuniteti grek në thirrje ultranacionaliste ndaj shqiptarëve. Gjithçka ka ndodhur dje në paradën e zhvilluar përndër të kësaj dite, ku janë shfaqur dhe portrete të Konstantinos Katsifas, ekstremistit grek që u vra disa muaj më parë në bularat të Gjirokastrës, pasi kundërshtoi me armë policinë. Grekët në Boston e kanë trajtuar si hero terroristin Katsifasin, ndërsa kanë shpalosur dhe pretendime territoriale ndaj sovranitetit të Shqipërisë. Grekët po kështu përjetuan dhe kryengritjen helene kundër Osmanëve. Në një prej banderolave shkruaj për 150 vite Shqipëria ka thyer akordin e protokollit të Korfuzit. Vorjo e Piri është ende duke vuajtur. Në këtë paradë pjesëmarrës ishin dhe konsullata e përgjithshme e Greqisë, Federata Heleno-Amerikane e New England dhe Metropoliti Grek Ortodoks i Bostonit.